Frika se ai që të zëvëndësoj do tjetë edhe më i ashpër akoma me partinë demokratike, për një mënyrë më të heshtur. Pak rëndësi. Amerikanët nuk ndrojnë Nuk është gjë e re. Nikolaj Qëndrimi. A ka dalë emri apo jo kush? Pa ndruar administratën. Të se foni. Dhe kanë frikën së... Po? Gens, kush pritet të vijë, domethënë, ka dalë apo është akoma? Në momentin akoma nuk mbase edhe një herë, mbase është nxituar misia jashtë shqiptare. Unë besoj të rrevojë të mojnë në nar. Jo, a ka dalë emri i tij që pritet të vijë? Është folur për dikë me se kam thënë emrin në kokë. Po, me shumë eksperiencë, me David, shumë... David, po, ka qenë dhe në me emision në nësë dyshi me Rajer Soli në Tiranë. Exact. Po, pa këshën profili i zonjës si Yuri Kim, njërës të tashuar Serbi? Me... Ja. Ambasad, jo? Njërës të tashuar me jugun, me Europë një gore, me... Po, dy një diçka, ja, dy personat e se administrate, të më fani të Trumpit, që më larguan, i ku para Yuri Kim, vojsh palmje, më të palmje. Po. Ja i nduk shirë një bashkëshortë e serbe, që ishte e prori i urikimit në departament në gjithit, po s'kanë të e që vjenë, a i djetë që sot Amerikanët kanë dështuar me shmangin e brishës nga politika, dhe janë sot një farë kurti dhe qarku me atë që u bëri Berisha. Dhe duhet të bashketojnë tani a i që do vijë bashkë me Sari Berishën. Dhe kam frikën se a i që do vijë do t'jetë më cinik, se sa patën Yuri Kim të gjera të sot. A i do të lozi atë strategjin legitimiste, në Shqipëri ka zgjedhje, zgjedhjet në maj, zgjedhjet në 2025-ën, të respektohet kalendari zgjedhjeve, dhe të luajnë kohon gjithë e kohet, duke shpresuar që Berisha në një mënyrë, ose në tjetën të largohet nga kryesia e PD-s, se përra Berisha dhije që e PD ngjeret pa shef, dhe tjepët ende shpres Lulzim Bashës dhe grupit ti. Kjo është shpika që kam unë. Dhe më dhe nuk kërse largohet Yuri Kim dhe do të ndryshoj së shpeti politika amerikane.